Mirëserda. Mirëserda i gjeta, fajmë dhe e përftesën. A dhe rëzoti Bajrami, si i kundi përgjithin e gjithë këtyra akuzave të opozitës që e konsiderojnë pa të pushtetit lidhje me mungesën e korumit për votim dhe qështet tjera. A pati korum, apo nuk pati? Që ka ndodhe? Uh, sot për një numër, në rastën e parë, në fakt ishin dy deputet që u vanuan për të orë në meko në seancë pas në rastën e dytë një tjetër, dhe u pa mundësua korumi, por sigurisht shumica ose pozita e ka për detyr me i siguru numra që me e siguru në barvojtjen e kuvendit, po këtu po flasim për ligjet të cilat kanë kaluar në ledzim të parë, e për të cilat shumë ne do të mund t'i voton të edhe opozita, por që ata zgjedin mos t'a bëjnë si veprim politik të tyre, duke Êh, pretenduar... është dhe drejt e tyre, në është dhe ridiku e drejt, përshkak po. se janë ligje bazike të cilat nuk kanë impakt politik të asë krojë i unë, por asë krojë i tyre. Dhe me thënë, aty nuk ka kredi, kredit kredi politike. Si do që tjezët i Bajrami, këto e vendos subjektet opozitarët cilë të shprej nga dishmërin e tyre për të votu apo jo. Problemi është tek subjekti që qeveris me vendin, pse o, nuk po i ka vota. Sigurisht, po ne kemi një gjende tani, tani më gati dy ovë, një dy deputetet tona të cilat kanë shkuar në përshim, përshim të lindjes nëse zgabohem, edhe kjo e ka, e ka zvogluar numërin, pastaj e, u thimet e saktuar të deputetve kanë kryuar vështërsi, por që prapë prapë besoj që do të duhe të ulemi bashkë si grupë dhe të rigrupuhemi të themi ashtu për të pos një marvojtje më të regullt, edhe pse u than nga opozita se legislativi nuk po arrinë do të kaloj ligje. Në vitin 2022, eh, kuvendi Kosovës ka shenuar numër rekord të ligjeve për të cilat i ka kaluar eh, gjatë një viti. Por që tani në këtë fillim vitë, eh, Këto ditë të fundit kemi pasur vështërsia që besoj që shumë shpejt do të mund të sanojmë për shkak se një gjë e tillë nuk duhet ndodhë dhe se secili prej nesh duhet ta cekim këtë gjë, secili prej nesh që mungon duhet ta ketë parasysh se po dështon para përgjithësisë politike që cilën e ka marrë zoti Banë. Pse ka ardhur situata ka shumë ngushtë, pra u përmend që Lëvizja dhe ndosje kështë një shumit solide në kuvend në Kosovës dhe tash duket pra se ju vareni nga